Pas përfundimit të protestës së opozitës që bllokoi disa rrugë kryesore të vendit, policia e shtetit njofton se do të çojë për ndjekje penale organizatorët. Në një njoftim të shpërndarë për media, thuhet se nuk është miratuar asnjë kërkesë nga policia për bllokimin e akseve kryesore të kryeqytetit dhe vendit për këtë tubim të organizuar nga Partia Demokratike. Policia e shtetit thekson se ata që organizuan protestën me cilëve edhe deputet kuvendit do të përballen me pasoja ligjore. Uniformat blu kanë qenë nga dëshmëri gjatë këtyre orëve të fundit së paku për të mos bllokuar kursitë e emergjencave dhe për të orientuar qytetarët drejt rrugëve dytësore, thuhet më tej në njoftim. Policia konfirmon se të gjitha provat e grumbulluara do të kalojnë prokurive të rrethëve për procedim të mëtejshëm.